Jo, si e pot jo? Po, unë kam ditur që profesorët Gjepqiosja ka lënë testament, se e kam pyetur në një rast. A ke shkruar testamentin, a i dilte rrallë në për kafene, po e pata marrë ishte në prag vitit 3. Tha po. Dhe tje pash si tekst publikoj trashëgimtari të NIP-i. Valjeti. Dhe Valjeti dhe çdo shkrim, çdo tekst i Gjepqiosës lë mesazhe. Është mbres e lënës, i fuqishëm, sepse është shprehje talentit dhe fuqisë kreative të autorit. Ai testamenti shkruar me makinë shkrimi, sepse profesorët Gjepqiosja nuk kaloi te kompjuteri. Ai ka një makinë legjendare me cilat i ka shtypur veprat e veta, gjithat korpus të madh letrar, publicistik, kulturar e tjera. Dhe ishte zgjedhja e tij ajo që të varrosej nga rrethi ngushtë familjar, të mos organizoheshin as ceremoni fetare as politike. Kjo mund të interpretohet në mënyra të ndryshme. Është antikonformiste, le të themi? A tregon që qosja me gjithat nuk ishte vetëm gjatë jetës tij, që do flasim për jetën e tij edhe politike, pse jo, që edhe në ditën kur do të përcillej banesën e fundit, e kishte atë fuqinë e besimin në vërtetësinë e gjithë jetës trashëgimisë së tij të së kaluar, që donte ashtu edhe të përcillej banesën e fundit. Po, ai testament është një lloj sfide shoqërisë, institucioneve, hipokrizisë. Shumë herë në mbledhje komemorative, pa edhe në situata të tjera, ka njerëz që shfrytëzojnë rastin për të rehabilituar vetë mbase. Dhe ai e ka zgjedhur këtë, është zgjedhja e tij dhe ne duhet ta respektojmë. Dhe është konform veprës, jetës dhe qëndrimit të tij si intelektual, si krijues, si njerëz dhe si shkrimtar. Mirë, të flasim pak për testamentin, se ka dhe pjesë tjera që ja vlen të diskutohen. Ndër tjera është ai flet më shumë për kontributin e tij, por në anën tjetër është ka një vetë kritik, çfarë bën edhe më të fuqishëm tekstin. Pra të shkruash fjalët e fundit, të jesh vetë kritik, kërkon një farë kurajo të madhe, apo jo, kërkon të jesh... Thuhet se vetëm njerëzit e mëdhenj mund të jenë të sinqertë. Aty ka një fjali që thotë unë nuk jam i pamëkate. Jo gjithkush e thotë këtë. Gjepqiosja nuk ishte engjëll, Gjepqiosja ishte një njeri, një krijues i madh, që Zoti natyra i kishte falë dhunti të mëdha krijuese, imagjinat, po ajo që Gjepqiosja ne bëni ky që është, domethënë një nga personalitetet më të mëdha të letërsisë, të kulturës dhe të botës shqiptare në përgjithësi, ishte puna e tij, disiplina e tij, kultura e punës. Gjepqiosja ishte ndoshta i vetmi shkrimtar i Kosovës, në mos edhe i gjithë shqiptarisë, që kishte qëndrim profesional ndaj shkrimtarisë, ndaj punës krijuese. Fjalë dhe me çdo paraqitje, po vepra është ajo që mbetet. Ja, do t'ju lexoj këtë. Sot 11/2000, 11 nëntor. Duhet të mendoj, dëgjoni të mërshma kjo, veç një krijues si Gjepqiosja, duhet të mendoj se çka do të thuhet dhe çka do të shkruhet për mua mbasi të vdes. Pik. Çka? Do të thuhet se isha burr i ndershëm, i parimshëm, i qëndrueshëm, i përkushtuar ndaj vlerave të gjithmonshme, të drejtës, të vërtetës, të bukurës dhe demokracisë, apo isha dy fytyrësh, arrivist, zhvatës, pleçkitës, shfrytzues, i korruptuar, i pa skrupull, dhunëtar, që përdor çdo mjet për arritjen e qëllimeve të veta politike, çfarë janë disa nga ata që po e bëjnë politikën sot në Prishtinë e në Tiranë. Ky është citat nga ditari, fillimi i 8 ditarit. Domethënë, ku jam unë,
sepse a i sheh, a i frëton, a i dëgjon, a i është pjesëmarrës e vëzhgon sjelljen politike të njerëzve me të cilët kishte të bëj. A ishte kritik i madh edhe ndaj politikës së Sali Berishës, siç dihet. I cili megjithatë kujtoi t'jem. Po mirë, me gjithatë është një kulturë, edhe qësja polemizoj me Kadarem, po kur ndroi jetë Kadareja, a i shkroj një, edhe kur i mbushin 90 vjetë pas i vdiq. Domethënë, njerëzit e mëdhej, ne duhet të kemi standarde kulturore. Absolutisht. Ne mund të kemi mendimet kundërta, ne edhe mund të shahemi. Qësja ishte i rrep, qësja nuk ishte engjëll. Nuk ishte i but. Nuk ishte i but, po mbron të kauza të fuqishme që lidheshin rreth parë me fatin e këtij vendi, këtij popullit, këtij kombi, të kësaj shoqërie. Dhe tani, si rezultat i kësaj, se ta mos kam ra edhe unë, sot në pozita si ata që s'lën gjë pa bërë për hir të karrierës së tyre politike. Dhe si pasojë e kësaj vjen një fjali antologjike ku thotë: në veprimtarinë politike ndihem si në shkretëtirën e Saharës. Pik. E pres ditën e ikjes prej saj. Para se të vdes, duhet të shkruaj edhe për disa vdekje që më vinë prej pika prej syve të këqij. Të këqij. Të këqij. Kjo tashti ndërlidhet me titullin, më fal, titullin e romanit të tij të famshëm. Vdekja më vjen prej syve të tillë. Por çfarë dua të pyes tu është në këtë pasazh